Prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka folur për situatën në Kosovë dhe kryeministri Albin Kurti për cilën nuk e kushteu të cilën e shes si fëmijë ndërkombëtarve. Është fëmia e tyre, sa do të zemërohet më të do ta përkëdhelin që fëmia të flejë mirë në djep, ka deklaruar Vučić. Mëtej prezidenti serb përsëriti sërish ndrimin e tij se nuk do ta njohë Kosovën. Të gjashtë ishin përballë meje në Bruksel, unë thash, çdo gjë që tham do ta përmbushim, nuk mund ta përmbushim atë që është në kundërshtim me kushtetutën e Serbisë. Atë që kam thënë në kuvendin kombëtar, nuk kemi gënjur kurrë askënd. Nuk mund ta përmbushim integritetin territorial të Kosovës, anëdarësimin e saj në Kombet e Bashkuara dhe në agjencinë institucione dhe organizate të OKB-s, dhe asnjëherë nuk do ta bëjmë këtë, shpjegoi ai. Si specifikohet me diskutime të tilla, Vučić deklaron se Kurti po i jep fuqi dhe kjo po e dëmton Serbinë.